I kam dy nuse, edhe qikat i kam të martume, kanë fëmi, i kam non nipa. Nuset i kam në Gjermani, edhe djemt i kam në Gjermani. Përpara o kon ndryshe se ka, ka u duft kishe me ndejt me prind, se unë vetë kom nejt me vjerrine me krejt. Ama tashti është pak ma ndryshe jetën e vet, familjen e vet, edhe si ndahet nuk ta harrojnë. Na shkojmë për çdo vit, e di që shkalojmë. Edhe ju falenderoj nuseve mas pari si na dojnë edhe na afrojnë edhe na respektojnë. S'besoj duhet me konë edhe nusja e mirë, po edhe vjerra valla duhet me konë e mirë. Se nu, kur s'i pri unë e mirë, ajo veç largohet. Tu për pjesë. Tu për pjesë. Po. A jeni nanë? Po. Po. E sa fëmijëve? Katër. Katër fëmijëve. Po. A ndërgon sa është vështirë sot me qenë nanë? Oh. Është vështirë, po kur po rriten apet pja u heki dertin. A pja heki dertin? Po, se po martohen, po i krijojnë familjen dhe po jetojnë qashtu qysh duhet. Po. A mendon që kur të martohen, kur dalin pak në atë, atë vetën, fëmija, po i harrojnë prindt? Ato sakrificat që Nuk e di që është po një, shumë ka harru, ama të mitë i kam shumë të mirë. Nuk më kanë harru, nuk në harrojnë kurrë. As nusët, as djemt, as qikat. Sa mirë. Po. Kjo, kjo është gjë shumë e mirë. Po, shumë e mirë, po. E ke të martuar fëmijët? Po, i kam dy nuse, edhe qikat i kam të martume, kanë fëmi, i kam non nipa, Oh, mbesa. mashallah, sa Po. mirë, i thuni me non nipa, më kon mbesa. Po, shumë mirë, shumë e knaqshme, shumë e lumtur. I përmende nuset, më duket, a jeton me nuset? Jo. Nuset i kam në Gjermani, edhe djemt i kam në Gjermani. A, e ti i pas ke? Po. A shkon shpesh? A i viziton? Tash kam me shku. Sa mirë. Po. Sa shkoni kështu? Shpesh. E, për çdo vit shkojmë, rrim ka 3 muaj edhe kthehemi. Edhe kalan ma mirë e kalon, kur shkon Shumë mirë kaloj, shumë mirë, shumë mirë. Fantazi, s'di ça me të kallzu, një ndjenjë shumë e bukur e mirë shumë. E, a më dëgjon, sot a do me pas privatësinë çdo fëmijë me me nusën e vet, sipas teje, a do të me jetu me prind? Ë, jo. Jo, normal, përpara o kon ndryshe se ka, ka u duft kishe me ndejt me prind, se unë vetë kom nejt me vjerrine me krejt, ama tashti është pak ma ndryshe jetën e vet, familjen e vet, edhe si ndahet nuk ta harrojnë. Unë s'i kam këtu, po s'më harrojnë kurrë. Sa mirë. As mua, Se as- kanë atë fat gjitha, gjitha nonat, se kanë Po. gjitha atë fat. Qashtu. Janë të rrallë ashtu. po Që, themi. po, po, mm, nuk e di na dytë, unë kam edhe bashkëshortin, po jem të lumtur me fëmijë, edhe na këqyrin shumë. Edhe si janë larg, s'na harrojnë, na vinë, na shohin, shkojmë, edhe s'kem problem as në grim. A ka ditë do të shkoni ju atje? Tash Kanë na ora, këta, po me të 19-in kismet shkojmë. Aha, Sa mirë, besoj që keni me kalu mirë atje. Or, na shkojmë për çdo vit, e di që shkalojmë. Edhe ju falenderoj nuseve mas pari, si na dojnë edhe na afrojnë edhe na respektojnë, se djemt po si po. Ajo është i yti, ama nuset e, tash i kena bo si vajzat tona. Shumë na respektojnë. Atyne ju falenderoj një herë, tani fëmijëve mi. Po thu si vajzat tona, mundesh me dash si vajzën qashtu një jetë? Po, po, unë jam qashtu. Se shumica mendojnë thonë para kamerës, thonë. Jo, unë unë gjithkuj i tham, i kam dy nuse, dy katër vajza tash, dy të mjetë edhe këto dyja katra. Të pas po shumë. No, është s'ka dert, shumë të Për me mira. dash, për me dash një nuse duhet me respektu. Ë, pse sot pse kalojnë shumica e, e, e vjehrra me nuse? Nuk e di, nuk kuptoj. Si kuptoj, për shembull vjehrrat ose ose nuset. Si kuptoj. Unë S'i presin mirë në familje të burrit? bën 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 ka edhe ashtu se si e presin mirë, po ka edhe të mira. S'besoj duhet me konë edhe nusja e mirë, po edhe vjehrra valla duhet me konë e mirë. Se nu, kur s'i pri unë e mirë, ajo veç largohet. Qaja. Nëse e shohin nuset e tua këtë këtë video nga jashtë ose djemtë e tu, çka i kish thonë para kamerës? Se asnjëherë s'ke mujt me ata. Ju kisha thonë ju du shumë. Që kjo? E që kaq? Që kaq, po ta shihim na shpejt. A, të shkoni atje. Po, Ju uroj ma të mirat juve. faleminderit shumë për juve, edhe kaloni mirë edhe ju. Inshallah tana nonat janë të njëjta si une, i dojnë nuset mas parit, edhe fëmijët e vet. Ja.